Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje nga unë Kasirot Myftara i këtu në Radio Televizioni Nora. Në Shqipëri po mbahen protestat e adoleshente me shumë, më së shumti. Është e para protest botërore me pjesëmarrje më të madhe të adoleshentëve. Kjo ka sjell shumë kritika, qortime nga disa intelektual, nga disa profesor, disa kolegë gazetar, të cilët thonë se adoleshentët po keq përdoren, se adoleshentët nuk e kuptojnë për çfarë protestojnë. Megjithse, kemi shembullin e Greta Thunberg, të vajzës suedeze, adoleshente, e cila ngriti protesta botërore për çështjen e klimës, frymëzoi pra protesta botërore, dhe askush nuk tha që ajo nuk e kuptonte se çfarë thoshte. Këtu shikoni pamje nga protestat me pjesëmarrje adoleshentës. Dilte edhe një kolegë, Mustafa Nano, që thoshte në një shkrim të gjatë se adoleshentët tanë nuk e njohin Greta Thunbergun, por adoleshentët protestus mund të ketë mes tyre që nuk e njohin Greta Thunbergun, por njohin frymën e saj. Adoleshentët tanë protestus janë më të pjekur intelektualisht, mendërisht, se mosha e tyre. Nuk them se janë intelektual, por nga intelekti, se njeri u ka intelekt, zgjuarësi, që intelekti përbet nga zgjuarësia plus erudicioni, do me të njohurit, dhe nga fryma që bartin, janë më të pjekur se mosha e tyre, madje mund të thash se janë më të pjekur 10 vjetë se mosha e tyre. Dhe si e shpjegoj këtë? Adoleshentët tanë sotëm i përkasin kohës digitale, epokës digitale. Ata që në moshën 5 vjeç luajnë me video games. Dikush mund të thotë si i bën kjo më të pjekur mendërisht, i marrë me mend ato që po nënqeshin e po shprehin abi. Por nuk është kaq e thjeshtë, sepse shumica e këtyre videogameve janë bërë nga specialist, psikolog, sociolog, filozof, pra janë konceptuar përveç atyre skenaristëve, regjisorëve, programuesve. Dhe po të shikoni, shumicën e tyre kanë tema të luftës kundër diktatorëve të këqinj dhe ushtrive të tyre, policive të tyre të dhunshme. Dhe këto tema janë jo vetëm në planetin ton, po dhe në planetet e tjera, në galaksit e tjera, ku luftohet me diktator, me despot, me policët dhe ushtarët e tyre të këqinj. Kërkoj fotot në vazhdim nga regjia, shikoni disa skena nga këto videogames të famshme. Në moshën 12 vjeç, adoleshentët tanë janë veteran të luftrave kundër diktaturave në realitetin virtual. Kanë luftuar diktatorët, i kanë poshtur ata kur kanë arritur, kanë vrarë policët dhe ushtarët e tyre të këqinj, me qindra, disa edhe me mira. Janë stërvitur pra në luftën kundër diktaturave në realitetin virtual. Shtu që kanë aftësinë që ta kuptojnë shumë mirë, ju është prejur instinkti, ju është krijuar instinkti, vetdia që ta kuptojnë, kur vendosen regjimet policore ushtarake, qoftë edhe me masë demokratike, në realitetin autentik, pra në realitetin e vërtet në botën fizike. Dhe këta protestojnë si veteranë të luftës kundër diktaturave. Jam pra, sa do të na duket e çuditshme, por gjërat në epokën digitale janë ndryshe. Nuk janë ashtu siç mendojmë ne. Këto videogames
video games, kanë në bazë të idesë tyre formimin e njerëzve me vetdijen e lirisë, të luftës kundër diktaturës, të rebelimit ndaj diktaturave. Dhe nuk bëhet rastësisht kjo, kjo bëhet sepse kështu garantohet rendi kushtetus me bazë lirinë e individit, kështu garantohet aty, nuk e garanton, është individi që e garanton i pari rendin kushtetus, nuk e garanton policia dhe prokuroria dhe gjykatat dhe shërbimet e fsheta, është i pari individi që shkurajon çdo përpjekje për vendosjen e diktaturës në çdo forme, qoftë të butë, qoftë të fortë. Në Shqipëri po ndodh një ngjarje me rëndësi botërore. I pari revolucion i epokës digjitale. Është i pari revolucion shoqëror i epokës digjitale i kryer nga njerëzit e epokës digjitale. Dhe kur them epoka digjitale, kam parasysh nga fundi 10 vjeçarit viteve 2000, kur u prapën shumë pjesëmarrja në 10 vjeçari i parë i viteve 2000, kur u prap shumë pjesëmarrja në rrjetet sociale, mund ta marrim si fillim të epokës digjitale. Do të thënë kemi Facebook-un, këto fillojnë nga viti 2006 e kështu dhe janë këta pra që kanë një përvoj disa vjeçare atje dhe në këtë kuptim pra dhe videogamet e këto në telefonat Android, do me thënë, urit pra një gjenerat e brezit e kohës digitale, dhe kjo gjenerat është me pjekur se sa në duket ne. Kryeministri Rama i fyen këta protestuese adoleshent, i quan të keq përdorur nga opozita, si kur të kishte opozita fuqi të ngrinte adoleshentët, imaginoni çdo bënte me të rriturit. Por, qeveria Rama rezikon tjetë e para qeveri në botë e rëzuar nga adoleshentët. Policia e shtetit e Shqipërisë, forca speciale, janë të parat në botë që po luftojnë prej disa ditësh kundër adoleshentëve, duke përdorur dhunë të skajshme. Dhe kjo e kompromenton totalisht një polici, aq më tepër forca speciale, që luftojnë me adoleshentët, dhe mos mendojnë që nesër s'do kem pasoja për këto që bëjnë, se këta adoleshentë nuk e harojnë dhunën. Dhe këta po tregojnë që janë patrembur, janë një brez i rritur, thash, në nënvetëdijen e tyre, është krijuar ajo ideja, është ngulitur mendësia e luftës kundër diktaturave dhe njerëzve të këqinj të diktaturave. Do kem pasoja të rënda për këto që po bëjnë. Nëse nuk meren masa ndaj kësa i dhune. Flasim për dëme, pas kanë bërë dëme këta adoleshentët protestus, pas kanë thyër, ku di unë, disa gjama, disa... Me gjithë se këta dritaret i kanë me grilla dhe i lenë qëllimisht ta për grillat, të thyën gjamat që të bëjnë tendera pas taj të vjedhin para për t'i pajisur, pas kanë thyër disa semafor, ku di unë, disa fenera rrugësh, është shpreha e famshme që thot Balzaku në librin Iluzionet e Umbura, që e pyet një ministër gjerman, kush e pëson në Francë, në Paris, së pari kur ka revolucione, i përgjigjet një gazetar, e pësojnë fenerët e rrugëve. Shu janë revolucione, pse fenerët e rrugëve? Po, jati marim të gjitha këto dëme që kanë bërë këta adoleshenë në Tiranë, bekan zbekan 1 milion euro, ja 2 milion euro, vetëm me 2 SMS, që i dërgoj 2 SMS me përmbajtje kërcënuese, që Kryetari Bashkisë Tiranës Erjon Velia i dërgoj Beketit, Francesco Beketit, investitorit italian, ku e kërcënonte që televizionit ti të mos shante qeverin, të mos kritikonte qeverin, për të cilat pra u përdorën si provë në gjykatë në arbitrajin ndërkomtar dhe Beketi mori një dëmshërbrim për 110 milion euro për mbylljen e biznesit ti. Pra, vetëm me 2 SMS, Erjon Velia ka shkaktuar 100 fishin e dëmit të këtyre adoleshentëve, për të mos thënë për parat e tjera qirka vjedhur.
është për të ardhur keq që po detyrohen edhe ambasadat të huaja të ndryjnë për të bërë zjarfiksin e kësaj lëvizjes të adoleshentëve, revolte të adoleshentëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të marrin mbi vete në reputacionin e tyre rekordin tragjikomik të mbrojtjes të një kryeministri, të një qeverie të rrezikuar të rrezohet nga adoleshentët. Siç pasojë do të ketë kjo në kuptim afatgjat, këtë do ta tregoj koha, por një gjë është e sigurt që duan ta përsëris në fund. Këta adoleshent protestues janë më të pjekur menderisht se mosha e tyre. Dhe këta ambasador që i quajnë të dhunshëm, megjithëse e dinë shumë mirë se ka shumë më tepër dhunë në protestat në vendet e tyre, këta ambasador pra duhet t'i vënë në dieni qeveritë e tyre që të mos mërziten nesër kur këta adoleshent me prindrit e tyre të shkojnë si azilant në vendet e këtyre ambasadorve, për shkak të juntës ushtarak, policore ushtarake, që është instaluar tashmë në Shqipëri, dhe pastaj mëston këta ambasador që nuk pranohen azilant nga Shqipëria, se nuk mund të mos pranohen azilant nga një vend ku shtatë policë të reqin zvarë një adoleshen duke raur, i cili s'ka kërkuar asgjë tjetër përveç se ndalimin e dhunës policore në vend, ka kërkuar drejtësi për një të vrarë nga policia e shtetit, një të vrarë të pafajshëm, dhe familja e të vrarit që kërkon ndërprerjen e protestave duhet ta di që nuk është protestuar thjesht për atë, po secili proteston dhe për të mbrojtur vetveten, për vetëmbrojtje nga dhuna policore. Pra, sepse në vendin e Klodian Rashës mund të ishte secili prej adoleshentëve protestues dhe rrezikojnë të jenë nesër fare pa qenë protestues, po thjesht duke kaluar, ku policët e, si pas kryeministrit, policët me që kryejnë veprimet pashpjegueshme, praktikisht i bëjnë shenjestër për t'i vërtetuar njëri tjetrit se sa mirë din të qëllojnë. Kaq për sot, miru pafshim. Говорит Москва. Говорит Москва. Салют!